Gjatë këtyre ditëve në rrjetet sociale dhe media, qarkulloi me shpejtësi një video në të cilën Tea shfaqet shumë e afërt me një djalë tjetër. Këtë të fundit, fillimisht ajo e prezantoi si shokun e saj, por më pas një puthje i habitit të gjithë dhe i bën djegësit të dyshonin se ata të dy kishin nisur një lidhje. Për më tepër, dyshimet u shtuan teksa Tea vendosi ta fshinte videon nga llogaria e saj në Instagram. Mirpo Tea i ka dhënë fund aludimeve duke treguar se si qëndron e vërteta e kësaj lidhjeje. Ish konkurentja e përputhen ka treguar se djali në fjalë ka thjesht mik të mirë dhe se nuk do të flasë më fare për lidhjen e saj këtë e tutje. Ato që e ke në video, aman çfarë e ke burr, e ka pyetur një ndjekës Tean. Sigurisht që jo. Geri është një mik i imi i vjetër. Kur vjen puna tek lidhjet e mia romantike, shanset janë që kur nuk do të lejoj askënd të di asgjë. Është përgjigjur ajo. Së fundmi personazhi i cili u bë mjaft viral nga kjo video, ka vendosur që të sqaroj publikun teksa është shfaqur në një video live nëpërmjet Instagramit të Teas. Jemi thjesht miq me Tean. Unë e dua atë dhe ajo më do mua dhe ajo telefonin e saj. Është shprehur ai duke sqaruar zërat se mes tyre ka vetëm raporte shoqërore. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.